E kënga më e re në shqip. Besoj që mjafton. Okej. Kënga quhet Twerk, këndohet nga Serena Sulës. Më solle pak në kohë, në një moment që në vitin 2001 kam qenë në Spanjë. Edhe kam ndëndur disa muaj. Kam qenë në disa pape, në disa këshu, jam knaqër, normale, bukur shumë. Dhe pak a shumë si jo dhe pak qaste si atje. Pse jo, në pap, mund të kesh një ambjent të tilë. Stinja në fjallë, është ai që i ka shkruar, besoj. Kryu si këngës, vajza që e Serena. I kuptoj dhe këngës si bënë, e tjera, në mënyrë absolute. Mua ideal më duket i talentuar në kuptimin edhe të zërit, edhe si këndon, edhe diçka, diçka i kam dëgjuar, më kujtojt para ca kosh, diçka të bukur që e pëlqeva. Por, duke mendoj që as ta shaj, por në që se do isha sot për të kërcyen pap, do kërceja. Do knaqesha me shpirt. Do me thënë, absolutisht, kjo Diana që shikon t'i këtu, ka qeft kërcej dhe aty, edhe pse jo, edhe më shikon me thinja, po nuk e kam atë shie, që të them, nuk më pëlqeu kjo. Më pëlqeu të kërcej, pse jo. Por jo për festivale.